Policia dhe forcat e Renea vazhdojnë kërkimin në fshatin Sulaj dhe ndalimin e autorit të vrasjes së efektivit të forcave Shqiponia. Sakaq në të gjithë qarkun e Fierit dhe akset rrugore lidhse me të janë ngritur pika kontrolli. Ndërkohë kryen kontrolli dhe nga ajri me dron për lokalizimin e Azgan Mërnicës. Pas krimit është zbardhur dhe dëshmia e nënës së autorit, i cili ka qenë në një makinë ku ai ndodhi në momentin e vrasjes. Sipas saj, dy të rinj u konfliktuan për kalimin në rrugë të ngushtë të fshatit. Më pas, sipas nënës, ata dorën nga makina dhe debatuan fillimisht me njëri tjetrin, deri kur djali i saj nxorri armën dhe e qelloi me një plumb në kokë policin, që në fakt rezultoi fatal për të. Dëshmia e nënës ka hedhur edhe një herë poshtë pisat e mundshme të hakmarrjes ose gjakmarrjes, pasi babai i viktimës me detyrë policë ka vrarë një person tjetër për vetëmbrojtje gjatë kohës kur punonte në komisariatin e Hasit. Burimet nga policia bëjnë me dije se janë shoqëruar rreth 10 afërm dhe shok të autorit, ndërsa kërkimet janë përqendruar në afërsi të fshatit Sulaj. Novruz Senaliaj, efektivi forcave Shqiponia, 28 vjeç, mbeti i vrarë mesditën e së hënës në 13 maj në fshatin Baltës të Fierit. Sipas informacioneve, efektivi ishte i veshur me uniformën e policisë dhe ishte rrugës për të marrë shërbimin. Pas ngjarjes, autori është arratisur duke lënë makinën tip Audi ngjyrë blu tek shtëpia e dajes së tij dhe është larguar në drejtim të paditur. Policia e shtetit po kërkon ndihmën dhe bashkëpunimin e qytetarëve për lokalizimin e autorit të vrasjes, shtetasit Azgan Mërnica, 23 vjeç, duke ofruar 30.000 euro për informacionet që mund të ndihmojnë në gjetjen e tij.